Çeletja e administratës publike 2024, ministre e shtetit për administratën publike dhe antikorupcionin Adea Pirdeni. Në ceremoninë e hapjes së panairit u shpreh se administrata po rienergjizohet për të shërbyer vizionit të Shqipërisë 2030. Ky panair në fakt është një fest e përbashkët, por gjithashtu dhe një mundësi shumë e mirë, qoftë duke u angazhuar drejt për drejt, duke u punësuar administratën publike, qoftë duke angazhuar në nismat tona të përbashkëta. E pyetur nga gazetarët, drejtoresha e Departamentit të Administratës Publike Enkela Dudushi tha se janë mbi 1100 pozicione vakante pune. Është një numër 1183 pozicione pune, nga të cilat deri në këtë moment janë shpallur rreth 530 pozicione pune. Që do të thot, vijojmë të shpallim çdo ditë nga specialist deri në drejtor drejtoria. Panairi i administratës publike do të mbahet në datat 27, 28 dhe 29 maj në Sheshin Italia në Tiranë.